Opozita e ka objektivin të qartë dhe kërkon rrëzimin me çdo kusht dhe mjet demokratik të qeverisë Rama. Deklarata vjen nga kreu i grupit të PD-s Edi Paloka. Gjatë një interviste për Report TV, numri 2 në Partinë Demokratike thotë se me këtë qeveri nuk mund të ketë zgjedhje të lira dhe se aksioni i opozitës për largimin e Ramës është i fokusuar për shfrytëzimin e çdo mjeti demokratik, nga protestat apo edhe bojkoti i mundshëm parlamentar. Një objektiv ka dhe ti objektivi do të përdorin gjitha mënyrat për të arritur. Me protesta qytetare, me revolt qytetare, ky kryeministër do iki. Do gjë do të jetë në funksion të këtij objektivi. Në një parlament që praktikisht nuk funksionon më, ngelet problemi fundit për ne. Kryefjala e çdo takimi, jo vetëm me anëtarët e Partisë Demokratike, por edhe me qytetarët e tjerë, është largimi i kësaj qeverie. Kreu i grupit të PD-s shprehet se qeveria aktuale nuk ka vullnet për zgjedhjet e lira, ndërsa sipas tij Partia Demokratike kërkon çdo qeveri tjetër që garanton opozitën për zgjedhje me standarde. Një vullnet që kjo qeveri dhe ky kryeministër nuk e kanë. Se si do të jetë qeveria, pastaj do ta diskutojmë mbasi të jetë larguar Rama. Te ka shprehur haptazi qartë që nuk ka pikë në vullnetit ndryshoi as kodin zgjedhor. Tavlon ballaburit janë ose të paktën publikojnë një qendrim. Nuk merr me palaçolloqet e palaçeve të Ramës. Kreu i grupit të PD-s thekson se është e ftuar çdo forcë politike që t'i bashkohet aksionit opozitar kundër qeverisë, përfshirë këtu edhe LSI-n, e cila aktualisht është pjesë e saj. Kjo, thot Paloka, varet nga kjo forcë politike, nëse do të jetë apo jo pjesë e kësaj qeverisje. Kjo është çështje që i mbetet kohës dhe zgjedhje LSI-s. Ne aleancën e kemi shpallur me qytetarët. Jemi për një aleancë kundër të keqes, për çdo njeri që e sheh këtë qeveri, kundërkohë LSI-a është pjesë. Si të keqen e vendit, mund të zgjedhet bashkohet me aleancën që ne kemi shpallur. Prej disa kohësh, kreu i PD-s në takimet me strukturat dhe në artikulimin publik, fton që të i bashkohet aksionit opozitar, këdo që është kundër kësaj qeverie që e cilëson aleancë e krimit.